Në Kukës u promovua libri Eposi i Bjeshkëve të Lumës, me 60 legjenda të mbledhura në terren dhe të rishkruara nga shkrimtari Petrit Palushi. Legjendat janë strukturuar në formë të shkurtuar dhe të rrëfyera në dialektin lumjan. Ty do të gjeni një legjendë ndoshta ndër më të bukur në letërsinë shqipe, tumja e kohës, legjenda e nangëve, po që dalin në majën e gjallëqes. Pse? Sepse në fund funit, kur zonat e bin kohen të nëna vet, nona vdes bëhet gur, ai gur bëhet drit, e shkojnë në çdo 101 ditë ka dritë natën me shku deri në majë gjallëqes. Ky libër vjen i përkthyer edhe në anglisht, nga poeti dhe një herë është përkthyesi Hekuran Koka. Është botimi në shqip dhe botimi në anglisht i librit, pikrisht për këtë punë që të ngelet një produkt shtes në aralin e asaj që ka ofron Kuksi. Që ne po shohim që shtegu i ngjyrave, liçeni, natyra, po e fiton vendin e vetë që duhet me pas në ofertën turistike të Shqipërisë. Por kemi një diçka tjetër që për mua shumë rëndësishme, që është trashëgimia kulturore, ajo që ka lumjan vetë, ato që ka njerëzit vetë kanë prodhu, që nuk është dhënë ajo rëndësia durën dhe nuk është vuan atje ku duhet. Piktori Bib Frokaj, këto legjenda i ilustroj në përmjet pikturave, të cilat u ekspozua në koridorin e Pallatit të Kulturës Hasan Prishtina të Kuksit. Stani zanave, për shembol, apo kaja, njërët se si takohet me tjamen, apo bariu cili në përmjet muzikës zion zanat e ujt, pra që ngrien. Luma është një ndër krahinat më të njohura në veri lindje të vendit, me tradita dhe histori, kufizohet me Hasin, Prizrenin dhe Dibrën. Krahina e merr emrin nga Lumi Luma, që rrjedh mes dy maleve madhështore, Koritnik dhe Gjallica. Shkrimtarja britanike Edith Durham, kur kaloi nëpër Lum në vitin 1905, shkruante: "Luma është një ndër krahinat më të forta dhe burrorore muslimane në Gegni."